Sot në sheshin Shadërvan, filloi ngritja binës për koncertin me Nan Kiseri Friends, i cili organizohet nga Drejtoria Kulturës në Prizren me rastin e fundvitit 2022. Koncerti do të mbahet më datën 31 dhjetor e ku marrin pjesë grupat e Tolga Kazaz, Melania Band, Besmir Shishko dhe Band. Ky është koncert për mbyllës ku qytetarët e Prizrenit do të përmbyllë një vit të suksesshëm me arritje kulturore e të gjitha, këto mbahen për të sjellur momente argëtimi për qytetarët e Prizrenit.